Suplicența Gera. Și oști. King oști. Queen oști. Ok, unë, sa una nuk pëtë nisha e të fulla. Po të shumë po flasë ti, kjo është queen, kjo është king, kjo është Po, mret. pikrisht për Kështu që qatë jam sana mret. që pithu, king je. Edhe me këtë pajtohesh ti me këtë gjë në gjithë. Krejta. Që ti si thu bash, paj, ti ki sy jo 3D, po, ma shumë se sa 3D. Edhe pse dikuna ja kryon për shtypjen këtu që jetë të shku si... Në den, që si jetë i vrejtë se anë të... E di unë atjes. E di unë atë pjesë që ti e high level. Në për shëtë ti kom përmenë që i ki do armë shumë të forta, sa që... E me ndonë mirë, di që kofim para se më thotë. Nuk e gjunë veç, hajtë të thamë të shka. Mu që ajo së më doke të interesant veç të foli edhe... Pse ty pse? Valla. Se di pse s'më duket interes. Po, dhe të është sigurone me fillu me t'kallëzua, por... Jemi quni ditën më mëngjes, me qpijes, kemi shku këto, piknik, Gabi, ose kemi hajde. shku të ara, ose kemi bo, kemi kërë vajsk. Kush për shkallaj këshu, këta ka lamajdem? Nuk e dija, por Lorente, më vura këtu mu. gjithë kur për një një zhurmë, po më vjen ajo zhurma që po të të më pozicionu dikon në kamera, dika. Se di, me këto hyrit e reja kam prit diçka ndrysh. Pa qa ndryshën hëp. Na, birë jemi trashtë të bullizim. Ako të ti? Direkt, super bullizim. Nisi kina përdojnë e një këto fjallë, apu. Pikrish për Në prajnaj në tam. trashtë kom vlajnë tim, si i bita shi. I shëndosh. Ta përmen këtu, ti bëjt tjere, me pësh. Ja një dyë, për se s'ka lezet. Ja mund t'ja thush i e robet, sa që. Po dhe i t'i bëm, po mos mund mëra më konën veç kështu ka një abden veç me këshyrë. Për qef abden të i Po kur. vllai teme, disa vita mund t'ket që janë bi peshe dhe gjenë të gjona, disa kesh mund t'njene. Pasha zot në mod, Kam më. frikë se është keq kuptu pak kjo pjesa formatit nga hyrjet e reja. Mos Po kanë marrim mendu se shembull nga kanë ar... Vietna, kupta kush e Po, ditë. po, po. Mos kanë mendu se kanë arë në skeç humori këtu për me bë... Ose këtë i gjanë? Lojnë akë shpecia, ku me ditë. Po dhe më pëthëm që ato Shumë jema ajuvi, shumë të rinjë, mos atë kanë një këtë hikë të fishkëllim, se fishkëllim ato Po, publikëve. po, atë Ma propo shumë se... të rinjë, pëse që punga Po, është mund, keq tullem kuptu e to, pak se kishe fare shumë më. mirë Ojuvi, derin... edhe unë është atë pjesë e këmë mendu, për shambull, që është pëthu ti, mos kanë mujtë me hi, për shambull, për mene ajtë 2 javë, 3 javë, edhe veç Ndoshta po, pjesën me ndoshta... këshyrë se ti jemi një eksperiment social, për shambull, edhe eksperiment social që shtin diqka për jashtit, me që shme thonë, ti je në këtë rast objekti, edhe ai ka me të ngasmu me diqka për me t'i po pulsionet, reagimet, sjeljet, sa Kam... për mikë pritës, që shpe trajton, që shpo afrohesh, që shpo lidhesh, që po bëna, për këptan, që ti je më vëzhgem. Unë personalisht kam prit, si, do më thënë, prurjet e reja t'jem pak më t'pjekura. Po, ama Jo. unë spajtona me këta që po insistojnë s'na keni afru, për shembull, ju drejtua Po, sa jo, frojë unë një arba, ropë që së më thotë s'unë asë ke mirë një se afru, i shmirë, thot ma o, Juvi, do, profesor. po pse shtrohet pyetja, veç pak, shtrohet Kështu thoj, pyetja, ti kthej këtë hey, përgjigje, që të më thotë mua të edhe kthejmë, ja kthejmë përgjigjen. po tani pëdjen, shikone, po unë s'po du Juvin as një 0% me bo nervoz, o burë, se ka njëherë, kjo krijon përshtypjen apëden që unë e kom gojën teme dhe unë e fulli për veten, se në fund fundit, o i zoj, mirë orba, pse pe thu që të sanë? Pëse s'ku pëka vëmëndin që Katal, përgjëndu se do veç këtë. pak, veç ta kry, veç ta kry, Us. pse pe thu që të sanë? Kusho juve i këtu? Oshtë në mosh
Unë e madhe,